e Partisë Demokratike, zotin Berisha, në një deklaratë për mediat. Dhe me pas edhe të këshilltarve me procesin e primareve. Ne e kemi mision dhe duhet ta konceptojmë si një mision jashtëzakonisht rëndësishëm. Si një mision në mënyrë absolute historik. Ju jini dëshmitar që ne sot si shoqëri kemi humbur votën. Por në qoftë se humbet votën, humbet shtetin ligjor, humbet kushtetutshmërinë, humbet liritë dhe drejtat, dhe faktikisht shndrohesh ose në një shoqëri diktatoriale, ose në një shoqëri parashtetërore. E para në reale. Ju të gjithë jeni njerëz, jeni personalitete politike. Dhe ju që të gjithë e keni qartë se këtu në Shqipëri është instaluar shteti një partjak dhe cili do që lexon për diktaturat, një nga format më të zakonshme tyre janë shtetet ku sundon një parti. Dhe pjesa tjetër shtypet dhe vetëm shtypet. Dhe ky është realiteti sotëm shqiptar. Sot, që një demokrat apo një paparti të gëzoj të drejten që meriton e ka të pamundur. Sepse shteti një partjak garanton në mënyrë edhe të paligjshme favoret e partisë që sundon në dhunim flagrant të parimeve demokratike. Janë sot me mira. Demokratë të cilët kanë fituar gjyqjet dhe s'marrin dot asnjë të drejtë pavarësisht nga gjyqi, janë me mira të tjerë që asnjë u shqyrtohen fare ankesat. Janë me mira të tjerë, sot po më tregon të një demokrat. Hapa një derë të një objekti, gjithçka në lidhje të plot organike, jam binë 4 inspektor, ndërtim paleje, hapi dhe në shpire ti, në dyqanin e ti. Një kohë kur kërcasin palatet e salilajet e salilarve. Një kohë kur shtohen 14-15 kate papyut fare dhe s'ndodh asgjë për kumunazmi. Për faktin se ata janë klientele qeverisë, kurse ky është një demokrat. Tjetrit i vjet shiriti i krimit se ke instaluar nërmarin vetëm se është deputet i Partisë Demokratike, ke vendosë nërmarin, ke marrë me qera një objekt pa leje, dërtur, pa çka sa ishte me leje si gjithë objektet tjera. Kurse ministri del dhe bën show për palatin ngjitur me shtëpinë e tij, të nesëm palati shton edhe i kat tjetër.
këto janë, i mora këto se janë evidente për publikun, kurse seria e pa fund, miriade e pa fund me shkeljes drejtave të njeriut, demokratëve nuk ka të numërur, nuk ka të sosur. Demokratët jetojnë në një diktaturë të vërtet terrori, diskriminimi, nga kush, nga një njeri i cili i vjedh shqiptarët nga mëngjezi gjerëndar, nga një njeri i cili është i aftë të aplikoj çdo gjë kundër ligjve kundër tyre, nga një njeri i cili po e shkatron këtë vend me shpejtësi marrëmendëse, po i përzen, nuk bën dot regjistrimin, sepse e din që mund të dalin 2 milion shqiptar. A një njeri i cili vritet tjetrin mesnat, i mirë shpirtin mesnat nga patrullat droguara policie, dhe të shihni çfarë shkruan ai për hiena e stërhiena, i mendje smur, mund të shkruaj gjërat të tilla. Nga i njeri i cili pasi ka rëmbyr me ushtrin e patronazhiste, terrorist të kuq. Nuk them se çdo patronazhist është terrorist i kuq, por një pjesë e tyre janë sjellë si terrorist të kuq në zgjedhje. Sepse kanë terrorizuar njerëzit tanë. Sepse kanë kërcënuar dhe u kanë thënë nëse ti voton për këtë kandidat, ti do kesh këtë i kanë numëruar të gjitha. Ky njëri që ka ardhur në pushtet në këtë mënyrë, ky ushtron terror mbi ne. Ky që tani ka filluar të manipulojë, ka filluar manipulimin e zgjedhjeve. Dhe mendon se ne do i bojkotojmë, ne s'bojkotojmë zgjedhje, jo. Jo, do përballemi me të ne. Jo, do përballemi. Ne kemi të shejtë votën. Dhe absolutisht do i bëjmë, ne do bëjmë gjithçka që shqiptarët të votojnë të lirë dhe të mos ja u prek kush votën. Fillon dhe mushk salla dhe stadiumin me fëmijë me fëmijë shkollash fushat. S'është partia shtet. Partia shtet nuk jep asnjë kufi, e gjithë Shqipëria, ne nuk i përkasim Shqipërisë. Populli tjetër jemi, nuk ka ligj për ne. Nuk ekziston kushtetut, nuk ekziston asgjë. Prandaj edhe ne kapemi fort tek vota. Ne kemi votuar 90-ori gjersot me shumë se çdo forcë tjetër politike në historinë e këtij vendi. Dhe prap do votojmë dhe do votojmë. E si do votojmë, ne do i kthejmë shqiptarëve votën. Kështu që këto primare duhet t'i shohim si një proces shumë transishëm, jo vetëm për ne, po për mbar shqiptarët. U premtuam atyre ndryshimin, ja ku vim para jush me ndryshimin. Dhe vim të binur se përveç votës nuk ka rrugë tjetër që ky vend të zhvillohet, të prosperojë si një vend i lirë. Në këtë kontekst, këtë duhet të jetë vlerësimi që duhet të bëjmë këti misionin e. A u tjetër ka ndaluar votën në parti i fare. Identik, mor zotri, se në diktaturë, shqiptarët voton njërë në 4 vjetë. Partia nuk voton të. Partia nuk kishte nevoj për votë, se e mëron të Enver Hoxha dhe byroja politike, sekretarët e parë, kurse qytetarët i fuste njërë formalisht për të votue, naturisht votat ja u numëron të vetë. Është një ngjashmëri shumë e madhe. E thash këte për të theksuar se çfarë rëndësie kapitale ka ky proces për ne. Të hapur,
ai që don të kandidoj është i mirë pritur? Apo eksponent drejtues të partisë, të përfaqësues shoqërisë civile, të botës akademike, nga emigracioni e diaspora, kudo që janë, janë të mirë pritur? Dhe të bëjmë një garë që Shqipëria se ka njohur ndonjëherë më të mirë. Qeni të bindur se në këtë mënyrë ne do të faktojmë shqiptarve me të vërteta thelbësore ndryshimin tonë. Ndryshimin tonë. Shqiptarët na duan ne një forcë të ndryshuar që të besojnë plotësisht fitoren tonë. Farisie tjetër ka në këto primare. Fuqia i kalon seksionit. Besimi i ynë dhe juaj është tek seksioni. Kemi thënë antari, po nuk e themi formalisht. Dhe nuk kemi antarin vetëm për të votuar në referendumet e partisë. Jo. Tani antarin e kemi promotorin. Promotorin e këtij organizimi. Çdo seksion do të ketë listat e zgjedhësve. Seksionet mund t'i ketë dhe vetë, por ne do sjellim listat e zgjedhësve, seksioneve, dhe ata të përcaktojnë simpatizantët e tyre e partisë që votojnë së bashku me ne. Sepse ata njohin në qendrën e votimit, njohin antarësin, njohin mbështetësin dhe simpatizantët, por edhe marrin përgjegjësin. Siç merr kryesia, siç merr leadershipi përgjegjësitë e veta, merr antari, merr seksioni përgjegjësitë e veta, merr grup seksioni përgjegjësitë e veta. Edhe kjo është një risi vlerësojun shumë pozitive. Ne pra jemi në këtë proces. Më e rëndësishme që ka zhvilluar Partia Demokratike ndonjëherë për demokracinë vetë dhe për vendin. Por nga ana tjetër jemi në prag të asaj situate që kemi përballë një armik të gjitha këtyre. Cili a marrë dhe merë çdo pushtet. A marrë dhe merë në dur çdo tender, çdo prokurim, çdo koncesion. Kemi të bëjmë me njëri i cili për pasurimin e tij dhe karrigën e tij nuk njeh shoqërinë shqiptare, nuk njeh Shqipëri, nuk njeh kom shqiptar, nuk njeh interes kombëtar, nuk njeh interes publik. I levërdis të marrë vendime antishqiptare për karrigën e tij është i gatshëm të zbatojë çdo urdhër të Vučićit apo të Erdoganit apo cili do qoftë. Ta, Shqipëria është ndruar në mënyrë absolute çiflik i tij. Çiflik i tij. Nuk zbatohet asnjë norm, asnjë ligj. Ka ngarkuar me mision Vučići për Ballkanin e hapur, punon nga mëngjesi ndarë kundër Kosovës dhe kundër Shqipërisë dhe kombit shqiptar.
jep urdhër presidenti i Turqisë, një vend mik, por që s'mund të sillet kur në këtë mënyrë, mbyll shkolla, kopshte, transferon gazetar, i arreston, transferon gazetar, duhet shkel procedura dhe çdo gjë, sikur të ishte një krahinë e Turqisë dhe jo shteti i pavarur. A mundemi ne të pranojmë një gjë të tillë? Jo, nuk mundemi ta pranojmë gjë të tillë. Edhe ata që punojnë për pushtetin e Tiranës ta kenë të qartë se nuk punojnë për bashkëpunimin dhe miqësinë me dy vendeve. Jo. Përkundrazi, çdo përpjekje për të forcuar pushtetin e Tiranës do të ndesh në mënyrën më të pashmangshme në kundërshtim e plot të shoqërisë shqiptare me në krye partinë demokratike, që është gardiane, është do jetë gardiane e interesave kombëtare dhe identitetit kombëtar shqiptarve. Ata që duan marrëdhënie të mira me Shqipërinë, ata duhet respektojnë sovranitetin, integritetin dhe identitetin e shqiptarve. Jo pse gjejnë një njerëz të kapur si Edi Rama dhe të sillen në këtë mënyrë. Kuptoni pra sa të komplekse e kemi situatën, po alternativë nuk kemi. Ne alternativë nuk kemi, por të qëndrojmë kundër këtij njeriu me të gjithë forcën dhe potencialin tonë, shkatrimtar. Ky pasi shkatroi sistemin shtetësor, përgjysmoi numrin e mjekëve me shpejtësi të rrëfeshme brenda 4 viteve, pasi me politikat që ndoqi, bëri të mundur që Covidi të bëj kërdin mbi shqiptarët dhe vdekje të arrin këtu në 4 vendet me vdekshmëri më të lartë në botë, është vërsul universiteteve. Na laj dhe pa universitete. Një praktik djallëzore anti-shqiptare të shpopullimi. Po pse lëvizin shqiptarët nga periferia e Shqipërisë në Tiranë? Ja u them unë shkaku më themelor shkollimi i fëmijëve. Po ti çoj se shkollohen më mirë. Tani ti mbyllim dhe këto ose të falimentojmë këto universitete dhe ti ikim ku të mundemi për shkollu fëmijët. Si të mos protestoj profesori universitetit kur merr një rrog 4 herë më të vogël se sa shoferi i fondit shqiptar të zhvillimit? Si të mos protestoj për asistenti universitetit kur merr një rrog më të vogël se punoj si fasoneris? Si të mos protestoj profesor universitetit i cili detyrohet të paguaj me lek të veta çdo artikull që paguon në një kohë kur diktaturë na paguonin? Në diktaturën e nënverhosh mor zotri ne na paguonin për artikujt 500 apo 500 lek, apo sa i, por na i pin lek, revista në cilën i botonim na i pin të lek. Kurse këtyre duhet paguajnë për çdo artikull. Ja u mbylli krejtësisht aktivitetin shkencor vetëm që si të përthahen, se si të zhveshen, si studios dhe të mbeten thjesht ligjërues në auditore. Të mos protestojnë në universitetin. Është detyrë çdo shqiptari të mbështes, është detyrë çdo studenti të mbështes fuqishëm sindikatën e universiteteve, të mbroj studentin. Në Kosovë, qeveria e Kosovës u jep studentëve 100 euro subvencion në muaj për krizën e krijuar, kurse në Shqipëri u thot plaçë. U thot se nuk do e merë një diplome në 3 vjetë, po së kryet këto detyrime. To të gjitha janë sirena të cilat kërkojnë të angazhohen protestat më të fuqishme që ka një urvendi.
gjeni janë biznese vogël ju jini vet dhe i takoni. Është katastrofale. I pret tani si shpat 23%, taksa 23%. Profesionet e lira, taksa 23% që dhe ato të likin sa më shpejt, marrin valigje dhe t'ikin nga Shqipëria. Ku të shkojmë ne? Kush duhet i dalë tjertë, thonë, unë po ik, unë po ik, por ne duhet detyrimisht të dalim zotë këtyre. Këta duhet shojnë se ne jemi në kam në rrugë dhe në përbalje me këtë regjim antishqiptar. Ky është një mision i madh për ne. Ne s'na mungon asgjë sot. Njerëzit janë si kur më parë të gatshëm për betejë. Janë të gatshëm për protestë dhe na pyesin çdo ditë ju dhe mua dhe gjithë çfarë po bëni, pse s'po ngri. Kjo është e vërteta. Ndaj dhe, po kjo kërkon që ne të shumëfishojmë kontaktet, shpjegimet tona, ne i kemi të vërteta. Të ulemi me demokratët, të ulemi me socialistët e vërtet, të ulemi me njështë pa parti. Këtu çdo ditë më vinë socialistë, të cilët përjetojnë, nuk janë rilindas, janë socialistë, përjetojnë të njëjtat situata. Hajde të bashkojmë kauzën. Kemi kauzën e drejtë. Ndaj dhe të dy proceset janë jetike. Dhe unë kam besim që ju do bëni gjithçka që njërit mos pengoj tjetrin, por të hesin paralel dhe me shpejtësinë e duhur. Protestë, këto 2-3 ditë ne do të caktojmë datën e protestës përgjithshme, por ka asaj do ketë protesta. Tjera, duhet imaginojmë dhe të parashikojmë të gjitha mjetët e mosbindjes civile. Nuk ka të ndalur. Kjo konsideron Shqipërinë një pjatë këtij. Ky konsideron interesat personale, interesat kombëtare, interesat personale të tij dhe spyhet për kombëtaret. Ka vetëm një qëllim, pasurimin e tij. Të paligjshëm. Kërkput të paligjshëm. Duhet të shohin fermerët shqiptar, duhet të shohin biznesmenët shqiptar, duhet të shohin shtresa e mesme e Shqipërisë. Se ne jemi në kam dhe në sulm për të mbrojtur interesat e tyre. Nuk mundet më të nëpërkam me njerëzit në këtë mënyrë. Dhe nuk ka çdo ditë ky shfaq, njerëzit thonë ka smundje. Jo, nuk është smundje. Shfaq tërësisht mendsin atërore të trashëguar. A, në mënyrë të pas skrupullt. Ndaj dhe duke filluar nga nesër, ju ftoj të organizohen mbledhjet e seksioneve në mbar Shqipërinë. Tani seksionet i kemi ne. Edhe në këtë lëvizje. Ata janë promotorët. Ata kanë detyrimin e mobilizimit maksimal për protestat të komunitetit, të tyre dhe të komunitetit ku ata ushtrojnë grupitarit. Unë e mbyll të fjalë duke u përshtetur dhe njerë për zemërsisht dhe duke shpreh besimin tim më të madh. Se ne do të tregohemi në lartësin e detyrës, e misionit. Vetëm një gjë kërkoj nga ju njerëzisht. Si opozitar të vërtet do mund të jemi, do mund të jemi, vetëm atëherë kur çdo mëngjes t'i shtrojmë pyetjen vetes, çfarë duhet t'i bëjmë këtij regjimi sot.
Çfarë duhet bërë? Çfarë mund t'i bëjmë këtij regjimi sot? Këtij regjimi antishqiptar, antidemokratik. Duhet bëjmë gjithçka që të mendojmë në këtë mënyrë dhe t'jeni të sigurt se ne kur të gjithë të mendojmë në këtë mënyrë çdo mëngjes, ne ja dalim se ky është një regjim i kalbur, një regjim i bazuar në krimin, drogë dhe vjedhjen. Aq sa duket në pompë dhe saltanetet, aq i kalbur është në mbretërinë e tij. Faleminderit shumë. Ka përfunduar fjala e kryetarit të Partisë Demokratike, Zotit Berisha, i cili ka qenë në një takim me krerët e rrethëve dhe diskutimin, sigurisht ka qenë për situatën në të cilën ndodhim, por edhe protestat e paralajmëruara nga opozita. Ishte ky lajmi i fundit, shkëputemi tani për pak publicitet.